Detajet të reja kanë dalë në dritë nga vrasja e trefish në fshatin Majac të Podujev, ku humbën jetën 30-vjeçarja Ardita Gashi, partneri i saj Ilaz Brahimi dhe 73-vjeçarja Miradije Gashi. Sipas informacioneve paraprake, e reja kishte ftuar në banesë partnerin e saj me qëllim për të sqaruar një konflikt mes tyre. Por situata ka agravuar dhe gjatë një momenti tensioni ajo ka qelluar me armë zjarri ndaj tij, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme brenda automjetit. Pas kësaj, autoria ka dalë jashtë banesës, ku është përballur me nusen e xhaxhait të saj, e cila ishte afruar pasi kishte dëgjuar të shtënat. Burimet bëjnë me dije se ajo e ka marrë peng të moshuarën dhe ka kërcënuar familjarët e tjerë që të mos afroheshin, duke rritur tensionin dhe rrezikun për jetën e tyre. Në vijim, 30-vjeçarja ka qelluar edhe ndaj 73-vjeçares, duke i shkaktuar plagë fatale. Më pas, ajo ka shtënë me armë edhe ndaj vetes, duke u plagosur rënd. E transportuar në spital, nuk ka mundur t'i mbijetojë plagëve dhe ka ndruar jetë disa orë më vonë. Autoritetet në Kosovë vijojnë hetimet për të zbardhur plotësisht rrethonat e kësaj ngjarjeje tragjike, ndërsa motivi mbetet ende i paqartë. Sipas prokurorisë, po punohet për të kuptuar dinamikën e plotë të konfliktit dhe faktorët që çuan në këtë akt ekstrem.